Rama nga forumi ekonomik i Delfit u bë objekt bisede dhe humori, por edhe përbuzje nga media greke, nga portalet e Greqisë dhe nga shumë gazetar grek dhe të huaj, që e trajtojnë si një njeri jo serioz, të paqëndrueshëm, me spazma nervozizmi, as pak politikan dhe tejet mashtrues, si dhe një politikan të pabesueshëm në ato që thot. Gazetari grek i thot në panel se kemi disa çështje bilaterale dhe Rama e ndërpret duke i shprehur habi, dhe filloi ta binte se nuk ka çështje bilaterale midis Greqisë dhe Shqipërisë. Do me thënë me Greqinë, Shqipëria nuk ka asnjë çështje dhe asnjë problem. Të na i kishte thënë më parë dhe tua kishte thënë të gjithëve më parë, sepse të tjera thot në Tiranë dhe të tjera kur është në Athinë, Bruksel dhe Gjetiu. Më pas Rama me gjeste të pakontrolluara. Me anglishte të çal i thot se e keqkuptuan para disa kohësh, kur tha se nuk grekët nuk janë pasardhës të Platonit, duke u justifikuar te gazetari grek, se thjesht po bënte humor dhe nuk e kishte seriozisht, por po ngacmonte gazetarin që i drejtonte pyetje. Dhe i la pagoj të gjithë ata që e dëgjonin dhe një pjesë të huajve që qeshnin. Ky është kryeministri palaço i shqiptarëve, që më pas i tha gazetarit se ka problem që grekët i marrin kaq seriozisht gjërat. Ndërhyrja e gazetarit ishte asfiksuese, teksa ju përgjigj se ne mendojmë që duhet të respektojmë historinë e njëri tjetrit, duke kaluar mesazhin që në çështje të tilla nuk mund të bëjmë humor, apo të mos marrim seriozisht ato që themi, apo të themi përçartje për të ngacmuar atë që na interviston. Rama nuk e di me sa duket se një fjalë që del nga goja e tij mund të shkatërrojë marrëdhënie të ndërtuara në dekada mes dy vendesh. Ky është kreu i shqiptarëve që shqetësohet dhe këmbëngull për të mos e marrë seriozisht. Më gjeni një kryeministër të dytë dordolec që flet dhe shprehet në këtë mënyrë. I want to talk about some of the bilateral issues now. Have we bilateral issues? Some. I don't think so. Okay, well, I want to talk about some of the bilateral issues now. Have we bilateral issues? Some. I don't think so. Okay, well, we have to be very sensitive about each other's history and respect each other's culture and history. Më pas u diskutua çështja e detit, për të cilën Rama tha se kur ishte në opozitë kundërshtoi, sepse kishte dalë dikush me një raport shumë faqesh kundërshtish që ja kishte dorëzuar. Ai nuk mund ta injoronte dhe ja kaloi marrëveshjen e firmosur nga Karamanlis dhe Berisha, gjykatës kushtetuese të Shqipërisë. Tani, prej vitit 2020 është në diskutime me Greqinë dhe ministrin e jashtëm Gerapetritis dhe nuk ka asnjë problem. Asnjë kundërshti dhe bie dakord që çështja të shkojë në gjykatë ndërkombëtare. Është e padiskutuar që në gjykatë ndërkombëtare çështjen e fiton me të gjitha favoret pala greke, për 1001 arsye. Por teksa nuk kishte asnjë problem me marrëveshjen e detit, pse e kundërshtoi atëherë dhe pse nuk e kundërshton edhe tani? Teksa tani, grekët janë edhe më të kënaqur me marrëveshjen e re me Ramën, krahasuar me atë që kishin bërë me Berishën. And we are very confident. On our side, we see no issue. So for us, all the issues are fine. We have no problem. Ky është kryeministri i Shqipërisë, delengjiu i forumeve ndërkombëtare, që me gojën plot batuta Bajate dhe Barsaleta Katundi, përpiqet të tërheqë vëmendjen, por në fakt merr përposull përcjellje, tallje dhe sarkazma, teksa të gjithë përshpërisin për të, me cilësimet si i gjati i Sorosit, sultani i vogël buz Adriatikut, apo edhe i përuluri i Melonit. Rama nuk nguroi të lëpinte Greqinë nga koka në këmbë, duke i thënë gazetarit se është i dashuruar me Greqinë. I feel that I am in love with this country. So Shkoi në takim zyrtar me Mitsotakis, Siklon dhe i tha: "Më fal, por është gabim i protokollit tim, që nuk më njoftoi që ti do të jesh zyrtarisht i veshur." Ndërkohë që nuk ndodh që ndonjë kryeministër të mos jetë i veshur me kostum në zyrë, sepse ja imponon protokoll strikt i postit si kryeministër. Rezumeja e vizitës së Ramës në Athinë dhe në forumin ekonomik të Delfit ishte që Rama tha ato që kishte thënë për grekët dhe Platonin. Dëshmoi që nuk ka asnjë problem bilateral mes dy vendeve. Deklaroi me këmbëngulje që nuk ka asnjë problem me marrëveshjen e detit dhe se është dakord me formulimin. Si dhe i bindi grekët dhe ndërkombëtarët se nuk duhet ta marrin seriozisht në ato që thot dhe në ato që bën. Shkoi në Athinë si palaço dhe përcollën për në Tiranë si dordolec. no, it was not a bad moment. It was just me making some humor with very serious people. So maybe I was not in the right place. Yeah. All right. I want to talk a bit about Mast Channel. Please subscribe.